Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani së bashku me kryeministrin Albin Kurti dhe kabinetin e të qeverisës kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në Prekaz, në ndër të 28 nëntorit flamurit kombëtar. Nga aty Osmani e Kurti shprehen nderimet e tyre pranvarave të familjes Jashari. Osmani tha se pos ditës simbolike të shpalljes së pavarësisë është data kur publikisht ka dalë edhe UÇK-ja. Kryeministri Albin Kurti tha se kjo datë ndërlidh ngjarjet historike të kombit shqiptar që nga Gruaja deri në Prekaz. Por 28 nëntorin që është një datë themelore e identitetit kombëtar shqiptar e që lidhet me ngjarjet më të rëndësishme historike tonat, prej Skënderbeut në Kruaj te Ismail Qemali në Vlorë te Adem Jashari në Prekaz. Dhe pa dyshim që kjo është një dit e cila na mbush edhe me gëzim, edhe me krenari, por edhe me përgjegjësi, për shkak se detyrat paranesh për të ngritur mirëqenjen e shqiptarëve dhe qytetarëve tonë, për të zhvilluar vendin tonë, për të shtuar demokracinë në Republikën tonë, janë më të rëndësishme se sa kur më parë dhe ne bëjmë gjithçka që dim e mundemi të jemi në nivel të kësaj detyre që e vazhdojmë në paqe punën dhe luftën e madhe të atyre që e bën në kohra shumë të vështira se sa kjo e jona. Me këtë rast përkullemi dhe nderojmë ata që sakrifikuan e u flijuan për liri, për pavarësi e për bashkim. Pas homazheve në Prekaz, kryeministri Kurti bashkë me presidentën Vjosa Osmani dhe antarët të kabinetit qeveritar bën homazhe edhe në shtatorin e Ismail Qemalit e Zahir Bajazitit dhe varet të presidentit Ibrahim Rugova dhe veprimtarit Adem Demaçi në Prishtinë.